Kjo arkive jona dokumenton edhe një realitet tjetër të dhimbshëm, fotografimin e personave të vrarë që silleshin në morgun e spitalit, si dhe dokumentimin e plagosjeve dhe keq trajtimeve nga policia serbe. Ishte një përpjekje për ta ruajtur të vërtetën dhe kujtesën historike. Për fat të mirin, diku një 6-7 muaj para se me fillu problemet në Kosovë, fitova dhuratë prej vllaut tim një fotoaparat shumë të mirë, i cili ishte shumë i vogël. Edhe ditë të para kanë mri një numër relativisht i madh të plagosëve, qoftë civil, qoftë ushtar të UÇK-s, qoftë ata cilët binin në prit gjatë bartjes së armëve nga Shqipëria për në Kosovë. Prandaj me fotoaparatin tim personal janë kryer diku 4-5 muajt e parë gjitha fotografimet e gjithë plagosërve, të vdekurve dhe rasteve tjera të keq trajtimit nga ana e policisë serbe. Ato mandej përmes aktivistave tonë janë shku, o bë zhvillimi i tyre dhe janë dërgu përmes internetit kanë dhënë.